Lika nuk meret me të qëndisur, por Amaza i Redi ka aty bashkë me Gjensilin. Të shojmë, Lika. Kushta që nuk meret me të qëndisur? Ore, kushu tha që nuk meret me të qëndisur? Jep ja mikrofonin, da thot. Me të gjitha, me të gjitha. Me të gjitha. Mere mikrofonin. O, s'ka problem për mikrofonin e vejmi. Hajde, hajde tani. Mirdita, mirdita. Mirdita, Lika, vetëm një pyetje të shpejt. Një poj pak që meresh me të qëndisur. Me të gjitha. Dhe gjë. Lika është në profesion ka qenë ekonomiste. Po nuk ka punë dorë që të ma shikoj syri dhe mos ta bej. Me shtia, me grep, mor, me gjilper, me të gjitha, me të gjitha, me të gjitha. Bile, nuk e bëj modelin si që shikoj, po do ta modifikoj pak. Pra syri dalë me i bukur. Si shma kërkon syri mua. Për ta për më unike, më originale. Po, nga Voskopoja këtu kam lindur dhe banu se në Voskopoj. Tani, paka shumë. Zonja Lika, përveç këtyr ndërhyrjes që bëri, ne fakt nga ka vendosur të sajgjera këtu për balë që vajali unë me zi po presë që ta mbarojmë lidhjen e ti provoj, do t'i themi shkurt. Jo, ti mire ke, po ne që s'do provojmë gjithu e. Këtu është pejtë kënjëre. Pejtë kënjëre? Kur të vish, ajde dhe më kërko muaj e mund që e ndërë në Voskopoj dhe... Bile, kur të bëj petkat këtu jashtë, ti bëj në obor dhe do t'ju të reqi petkat. Do bëj një gjë, nuk do t'i provoj, Flori. Kompromis? Jo, do bëj një gjë, do bëj një kompromis. Flori nuk i provon pa ardhur t'i bëj vetë petkat. I dhe vetë në pasaj, po t'i ke duart e pastra. Do vidi, po të pastra i kanë, të pastra. Dhe gjë. Këto janë patka. Dhe gjo, më vjen kesh, nuk eve në dyshim. Ishte për humor. Këto janë petka, si brumë, si petka, por i kam bërë të prera. Si janë këto petka të shumë? Si bëjmë janë petka të shumë? Jo, dhe gjo, këto që me roshtica nga veri ju. E po këto? Po mirë, po petka janë. Brumë i njajtër, si i këtyre petkave, ja. Kjo është petku pekorqe. Ja, ja pekorqe, po dhe këto pekorqe janë. Si brumë, ziret me në një kilogram, i shtim 7 kokra vezë, pak kripë, e punojmë brumin shumë. Po cilat petka pëlqejën më shumë, kjo e korqës apo kjo? Të dyja një loj si brume është, po dhe këto i të regjim... Si gatuan? Kjo është tran? Kjo është tran, i embl, këto gatuen si pune makaronave, bile kur vinë këta tuajt, pasta, edhe janë kurios dhe marrin nga një kile. Nga do njerë më vjen dhe sirendë, kur ju të embrë të shmimin, po ata se kanë problem fare. Vërtet, u duket lira, po u duket shtrejnë? I zjen i... Jo, mo qa shtrejnë, po një pjatë të ashi... A i me një kile bënd sa për 4-5 veta. A ka raste që të thonë mos jenë me origin nga Italia që bënd këshu makarona? Jo, nuk e vendyshim se jam rrasë shqiptare, unë asë e pranoja të loj pyetje. Këte kemi tran të embër. Kështë tran i embër. Kurse kjo është tran i embër, po pe grurit të shtypur. Pe grurit.